القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزاء. السلام عليكم. عليكم السلام. هو الفش الموش في فيرتيكال في هوريزونتال سي كتبر فيش سموي سي اونا كوم كثي هوريزونتال تدتنا في هوريزونتال فيرتيكال كوم تليفوني نورمال جاست مي لابتوب يا يلا من تليفون الله يا نمير كم تشي تشي شتو تشي كم تليفوني وبو ما كثي كشتو اتر تل كونترا ونه كم كثي هوريزنتاليش سي كشتو دريت نك مهم سي شكو اتيت اپليكيت inkuadro portret që me nëzën foto, dhe mund dy dhe me në nëzën, dhe mund në superfasja e live streamit. Mu me gjithë atë aplikacione në këtë live. Ashtu në del tin nalt ose poshtë, dhe me dorë dytë horizontalisht, dhe të me shku të aplikacione portret atë nalt, që është kur të kthej shtu fotografi me të kthej video në automatikisht. Po se kam atë aplikacion marrëveshtë une. E ki, telefoni e të ka, shko nalt atje, kur të këshyrës një video që ta këthem të arrit, a e kupton? Aloj, të ka marrë hoq? Du të me pas, bre? Rasha, zotën, po më dali vesh du... Shaja për dekurime e kam. E jo ty bëhës, po ban. Mirë. Haj, inshallah. Hajt, përvashdojmë që shtohë, që kena me bo. Ja, e mëjnë me këthi nga kështohë, të lasë. Në, që e bërë hoqë, këthë o marë. Se në kjeshe në të nëjtojnë që e të pëtë, shka së folio, dhe lajtë.